Përshëndetje, Zoi. Përshëndetje. Unë kam marrë dhe ushtu për para, se të ikim me pushime që të marrë disa libra. Të lexosh? Po. Okej, hajde marrim bashkë. Të vogël dhe duhet të blit ca libra edhe për motrën. A mund më sugjeroni pak ca libra për motrën? Gaja, si sa të kam vlerë dhaj një libër që gjatë Nina luan doktoresha. Gaja, unë kam gjetur një libër që quhet mbretëresh te uta. Nëse unë kam një emër i lirë, unë do të tregoj për një mbretëresh i lirë. Përshëndetje, më quajnë të uta mbretëresha e Liris. Legjenda, e gjestu parasysh, më doli historia e Liris. Ajo shumë më lashtë, një legjenda vjetër, thotë se ka dëmi, biri mbretit Frenikas Agreon, duke kërkuar motrën e vet që e quajnë Europa, të cilën e kishin rëmbyrë dhe unë si madh arriti në Beoti të Greqisë dhe në pamundësin për të kthyer aty ngriti qytetin e Tebës. Sa interesante, Gaja! U kënaqe? U kënaqe? Gaja, libri i fundit është Huckleberry Finn. Djali i mirë është një torturë, të zjohesh herët, të veshësh rroba të pastra e të hequr rrethra, që të bëjnë të dukesh si prosut e pagetuar, të krijesh, të krehur, se të shkosh në shkollë, të gabosh në ushtrime dhe të hash një supër të conkat e duarve, pastaj të kthehesh në shtëpi e t'i shkosh pas avazit të një të rriduri që në rastin tim që ishte dhe i usha dalgës. Gaja, këtu ishin librat që zgjodha unë, hani në shtëpi që t'i lexojmë.